Gjujt ke shtëpia, tashti, mu po më thët, kur më ka gjujt mu këtë shtëpia, unë ty të kom mbrojt. Po zemër, të kom kallxu, e kanë me të gjujt këtë shtëpia. Moje, moje, fup, moje, se sherre me kanë me të gjujt. Kjo më thët mu tashti, unë ty të kom mbrojt, kur të ka gjujt këtë shtëpia. Çke të folë, syni, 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 zemër, çke të folë, të kom parapri, unë s'du me të lëndu, i kom thonë para se me kom bashkë, s'du, po qe, e rrjedhin sene, çka me bo unë i ngrati? Po, bravo, unë po kuptoj, po, shumë e qartë kjo që thua ti, i kam tregu Eglit, me këtë lojë që ne do bëjmë bashkë, do jemi dyshe bashkë, do sulmohesh, dhe kjo është shumë e drejtë kjo, që po thua. Po, dhe jeni sulmuar, se keni thonë, po luani, nuk besojmë tek historia juaj, po përdorni njëri tjetrin, po e shtrydhni njëri tjetrin deri në pikën e fundit, më shumë ti, dhe ti i ke treguar saktën, dhe ashtu ka ndodhur. Si kemi thënë, Egli, ku e ke personalitetin tënd, ti me karakter, sepse ashtu i ke dhënë formën ti, o zemra ime, dhe ti shumë mirë i ke thënë, po po, dhe ke thënë mirë. Po kena fol shumë Valbon edhe një pikë po ta kallzoj. Po jo, mo zemra ime, ti më dëgjo më, se ke bërë shumë gjëra në këtë shtëpi. Po kur jam hi more burr, pasha një Allah bre, o Zot betona, o vëlla, a di sa kom kesh me Eglin? Sidomos në sfidë, 16 orë në kom, edhe kena kesh me lot. Gjithë kemi qesh. O, jo, jo, 16 orë jo jeni konë gjumë, bab. Po, a di sa kena bo, një me Eglin, o vëlla, kom kesh shumë, o vëlla, ma ka fill tripin, ma ka majt hajgaren, ma ka majt folmen, o konë njeri vetëm Egli, që unë e ku mujt m'ju shpre pi zemre, edhe s'ma ka përdorë. A je tu kuptu, e kom gjetë një njeri mrena që më kupton do sene, edhe për qëta jom afru me Eglin o vlla. A je tu kuptu. Për ta manipulu. Oj, shpirt, për po të kallzoj pse jom afru me Eglin. Tani Egli mu ma bën, Egli mu ma bën. Unë e kom dash më nda, po ti ke afru apet. Po pse unë e kom afru apet? Të betohna në Zot. Se kur e shisha atje, atje në qosh në qosh, me lot e sene, U dashke më e se disha unë jam i vetmi qët shpi që e bëj mirë për momentin bile po foli ha apet shkojsha me përqaf se s'dojsha me pa keq e unë tu kesh nuk muj me pa kërkën apet shkojsha përqafojsha se unë isha ai që e kisha në dorë që e bëj mirë. E kuptoj këtë që thua. E po në rregull. Po kush e çoi në atë pikë? Në atë pikë e ka çu veten po edhe unë e kom ndiku do sene, pse kom ndiku, se jom munu tu kon mi kallzu, tu i bërtit, nashta edhe i kom dhon presion, tu i thon nalu mos i hi fillit, mos më hajde gjithka mas, mos më kallzo ça me bo, mos mu bo me që në kry tu m'nejt. Pse kanë që kaq shumë për do sene të vogla, merre me hajgare me sportivitet mos harro për çka je ardhë mrena. Tashti, S'u nal kurrë, e kom ditë që kom me shku qët gjendje, edhe u ardhë qajo gjendje, une u mënesha ton kohën se simptomat i kom pas jashtë me një femën qështu, edhe e disha që kom me ardhë qët gjendje, një femën që e munet edhe me shku në gjendje të rëndë, e kom ditë o vlla se kom pa jashtë e kom pas një lidhje.